Mirë, rikthehemi sërish në studio, kam në komunikim të drejtë për drejtë Xhevajër Qardakun, kolegun ton këtu në redaksinë e lajmeve për të parë këtë zhvillim, le të themi të madh të ditës së sotme, sepse ka qenë një ditë ngjeshur me raportime dhe zhvillime sa i takon asaj se çfarë ka ndodhur në Bullgari dhe efektit që do të kishte në kontekstin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe integrimit të tyre në Bashkimin Evropian. Xhevajër, mirëmbrëma, përshëndes. Pati optimizëm në nisje të ditës së sotme. Atë si mund ta përshkruajmë? Ka qenë një ditë e ngarkuar deri pak minuta më herët kur morëm dhe lajmin që qeveria në Bullgari ra. Faktikisht, dita nisi me zhvillime pozitive të paktën në kampin e opozitës në Bullgari, ku ishte kryetari ose lideri i partisë më të madhe opozitare GERB në Bullgari, ish kryeministri Bojko Borisov, që ofroi mbështetjen e tij për të votuar në parlamentin e Bullgarisë propozimin francez për të zhbllokuar kështu procesin e negociatave të antarësimit në BE për Maqedoninë e Veriut, por gjithashtu edhe për Shqipërinë, ku tha se të dy vendet e meritojnë diçka të tillë për hapjen e negociatave të antarësimit. Megjithatë, me kalimin e orëve, kjo shpresë duket sikur u shua dhe kështu ndodhi, ishte pikërisht gjatë pasdites, kur u mbledh dhe Komisioni Parlamentar për çështjet e jashtme të Parlamentit të Bullgarisë, ku filloi menjëherë me diskutimet për propozimin francez për të zhbllokuar negociatat, por ishte opozita ajo që disa orë më herët ofroi mbështetje për miratimin e këtij propozimi në parlament, që bllokoi punimet duke theksuar dhe gjithashtu duke ngritur akuza për qeverinë sepse është vonuar kaq shumë kjo mbledhje kur propozimi ka mbërritur në derën e qeverisë paktën të qeverisë së Bullgarisë të drejtuar nga kryeministri Kiril Petkov që javën e kaluar dhe ka vonuar deri më sot pra mbajtjen e kësaj mbledhje të Komisionit për çështjet e jashtme të Parlamentit të Bullgarisë. Kjo nxiti dhe debate të shumta me akuza dhe kundër akuza ku çoi edhe deri në shtyrjen e kësaj mbledhje e tashmë është përcaktuar për ditën e nesërme një mbledhje e tillë, e cila sipas të paktën në rendit logjik ose asaj të përcaktuar nga qeveria e Bullgarisë, fillimisht ky propozim i Francës duhet të diskutohet aty, ndoshta do të hasë edhe ndryshime të disa pikave ose jo, dhe më pas duhet të dërgohet në asamblen kombëtare apo parlamentin e Bullgarisë për ta votuar aty ku tashmë ekziston një shumicë të paktën në mbështetje të këtij plani, pasi shumë udhëheqës të partive opozitare, por edhe të qeverisë janë shprehur pro ti, pra pro planit të zhbllokimit të negociatave. Megjithatë, tashmë vendi ka kaluar në një fokus tjetër, pasi të gjitha partitë po merren tashmë me zhvillimin më të fundit, pasi siç e njoftuam edhe më herët, qeveria ka rënë, është votuar një mocion mosbesimi të ngritur nga opozita dhe tashmë vendi po zhytet ndoshta në një krizë të re politike, pasi Bullgaria ka një historik të paktën të viteve të fundit me një krizë të thelluar politike me zgjedhje të shpeshta. Kjo gjë natyrisht që çon edhe në vonesat sa i përket të vendimarrjes për propozimin e Francës apo votimin e tij në parlament, pasi fokusi tashmë është dikun tjetër. Transmetuam materialin e mëparshëm përpara se të hynim në bisedë bashk. Në fakt, shumë detaje aty janë zhvlerësuar në raport me rënien e qeverisë në Bullgari, por ka një detaj ditëve të fundit që është duket mjaft i rëndësishëm dhe le të themi i vetmi që ngjall optimizëm dhe mban shpresën gjallë, është propozimi i zonjës von der Leyen, e cila thotë ta anullojmë, ta fshijmë mekanizmin e vetos, pra për marrjen e vendimeve të tilla. Çfarë hapësire që kjo të ndodhë tani, në samitin e ardhshëm dhe mbledhjen e ardhshme të Bashkimit Evropian? Faktikisht nuk ka asnjë hapësirë apo të paktën nuk ka asnjë shpresë që ky vendim të merret tani. Edhe nga ana procedurale kërkon kohë edhe vullnet mbi të gjitha politikë apo jo? Natyrisht që kërkon kohë dhe vullnet politik, pasi duhet të diskutohet një herë azi me të gjithë vendet anëtare, ndoshta do të nisë diskutim në këtë samit të Bashkimit Evropian për të parë ndoshta edhe qëndrimet e secilit prej 27 vendeve anëtare dhe më pas të kalohet në procedurë, ndoshta në një rend dite të një samiti të ardhshëm të Bashkimit Evropian ku mund të merren edhe hapa konkret sa i përket kësaj teme, pra që të heqjes së drejtës së vetos, zëvendësimit të procedurës për votimin e vendimeve të ndryshme të politikës së jashtme, pasi
kërkesa e presidentes së Komisionit Evropian von der Leyen ishte pikërisht vetëm për vendimet sa i përket politikave të jashtme që kanë të bëjnë me sanksionet, por gjithashtu edhe me procesin e zgjerimit. Ajo kërkon që votimi me një unanimitet të plot të zëvendësohet me votimin me shumicë të cilësuar, pra ndoshta për ta bërë edhe më të thjeshtë vendimarrjen, pasi siç e ka theksuar edhe ajo, tashmë ky proces është bërë turpërues dhe mjaft i vështirë për Bashkimin Evropian, pasi gjithmonë vendimet për politikën e jashtme janë shumë të vonuara, ndoshta edhe atëherë kur çështja është shuar. Më e pakta që bëjmë tani në raport me zhvillimet në Bullgari është koha. Në kushtetutën e Bullgarisë çfarë përcaktohet, pra për zgjedhjet e ardhshme duhen të paktën sa ditë? Faktikisht nuk do kalohet direkt në shpallin e zgjedhjeve të ardhshme, pasi kushtetuta e përcakton qartë e Bullgarisë që së pari duhet të jepet mundësia kryeministrit aktual dhe koalicionit aktual një afat disa ditor, ndoshta 2 javë, që të gjej mundësinë nëse i ka kushtet e nevojshme për të formuar një qeveri të re, pra një koalicion të ri, dhe më pas mandati i kalon opozitës, partisë së dytë, pra më të madhe opozitare në vend, që ta tentoj krijimin e një koalicioni qeverisës. Kjo e dyta në rast se e para dështon. Në rast se kryeministri dorëzohet dhe thot që nuk kam një majorancë, nuk mund të krijoj një qeveri të re, atëherë mandati i kalon opozitës dhe nëse edhe opozita nuk i gjen numrat për të krijuar qeverinë dhe majorancën e re, atëherë presidenti i vendit do të shpall datën dhe zgjedhje të parakohshme parlamentare. E qartë. Mirë mbetet për të parë se ç'do të ndodh në vëzhgim nga të dyja krahat, si raha është për të thënë vend ynë në kontekstin e integrimit. Unë falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam, ishim me Xhevajër Qardakun.